Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! I mbaj në sekret, këto janë ushqimet që forcojnë në kockat, përmirësojnë shikimin dhe kujtesën me 80%. Këto këshilla do ju ndihmojnë të forconi kujtesën tuaj dhe të rigjeneroni kockat. Përveç kësaj, ju gjithashtu do të përmirësoni edhe në disa raste të rikuperoni shikimin tuaj, por duhet të jeni të rregullt me përdorimin e këtyre ushqimeve. Përdorimin e tyre në mënyrë që mund të merrni rezultate më të mira, duhet të dini këto gjëra. Këto janë të gjitha përbërësit natyral që me siguri gjenden në shtëpinë tuaj. Përfshirja e tyre në jetën tuaj të përditshme nuk do marrë shumë kohë, përpjekje ose para. Rozmarina, një nga përbërësit më të fuqishëm për rritjen e kujtesës suaj dhe përmirësimin e përqendrimit tuaj është rozmarina. Mund ta përdorni atë në dobitë dhe të mirë të shëndetit tuaj, pasi ka shumë benefite dhe kështu do të përmirësoj dhe do të rigjeneroj flokun dhe do të përmirësoj kujtesën tuaj. Panxhari, ai përmirëson rrjedhjen e gjakut në trupin ton dhe trurin, duke vërritur kështu edhe përqendrimin e aftësive tona për të mbajtur mend. Veza, ato përmbajnë përbërës që janë të dobishme për shëndetin e trurit ton. Prandaj duhet të përfshini vezët në regjimet tuaja ushqimore për një kujtesë më të mirë. Peshku, ai përmban omega 3, i cili është thelbësor për shëndetin e trurit dhe për një kujtesë më të fortë. Avokado. Avokado është një nga frutat që rrit edhe qarkullimin e gjakut në tru, duke përmirësuar kështu kujtesën dhe duke rigjeneruar flokun. Qepa. Qepa është një nga perimet më të mira për kujtesën. Është më e mira të konsumohet e pa përpunuar për shkak të efekteve që mund të ketë në shëndetin e trurit tuaj. Çaji jeshil. Ai përmirëson kujtesën dhe rrit kapacitetin e trurit tuaj, duke u bërë që të mbani më shumë mend. Çokoladë e zezë. Ky ushqim i pasur përmban shumë antioksidant dhe kafein, e cila rrit përqendrimin dhe kujtesën tuaj. Gjithashtu ju përfshini në regjimin tuaj ushqimor edhe kungullin, i cili është një nga aleatët më të mëdhenj për rritjen e kujtesës suaj, sepse është i mbushur me vitaminën B12 dhe acidin folik, të cilat mbrojnë trurin ton. Arrat, ato rrisin rrjedhjen e gjakut dhe oksigjenit dhe posedojnë ushqyes të shumë. Përveç kësaj, omega 3 të cilat ato përmbajnë, forcojnë enet e gjakut në tru dhe rrisin kujtesën. Shafrani indis, përmban kurkumin dhe parandalon inflamacionin dhe rrit kujtesën tuaj. Edhe molla është e shkëlqyer për mbajtjen e duhur dhe për kujdesjen e shëndetit të trurit, duke u bërë që të mbani më shumë mend. Domatet. Domatet përmbajnë likopen, i cili mbron qelizat e trurit nga dëmtimet e shkaktuara nga radikalet e lira. Drithrat e plota përmbajnë omega 3, fibra dhe karbohidrate komplekse, të cilat ndihmojnë në shëndetin ton të trurit dhe jo vetëm. Boronica e kuqe. Ky frut ka shumë antioksidant që mbrojnë trurin nga plakja. Përveç përmirësimit të shëndetit të trurit, vizionit dhe kockave, këto ushqime gjithashtu kontribuojnë në formimin e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Provojnë ato në dietën tuaj të përditshme dhe nuk do të zhgënjeheni nga përfitimet që ato do të ofrojnë në shëndetin tuaj. Dy lëndë ushqyese janë të rëndësishme për forcimin e kockave. Ato janë kalciumi dhe vitamina D. Kalciumi forcon strukturën e kockave dhe dhëmbëve, ndërsa vitamina D përmirëson absorbimin e kalciumit dhe rritjen e kockave. Këto lëndë ushqyese janë shumë të rëndësishme në fazën e parë të jetës, por mund t'ju ndihmojnë edhe ndërsa plakeni, nëse prekeni nga osteoporoza. Sëmundje që karakterizohet nga kockat të brishta dhe të cilat thyen me lehtësi të madhe. Marrja mjaftueshme e kalciumit dhe vitaminës D mund të ndihmojnë nga dalsimin e zhvillimit të sëmundjeve dhe parandalimin e frakturave. Personat nën 50 vjeç duhet të marrin 100 ml kalcium dhe 200 njësi vitaminë D në ditën e tyre, pasi vetëm në këtë mënyrë ata do të përmirësojnë edhe gjendjen e kockave të tyre. Ndërsa ata mbi 50 vjeç duhet të marrin 1200 ml kalcium dhe 400 deri në 600 njësi të vitaminës D. Këto lëndë ushqyese mund t'i merrni nga këto ushqime super të thjeshta. Kosi. Shumë njerëz e marrin vitaminën D nga ekspozimi në diell. Megjithatë, edhe disa ushqime të caktuara si kosi janë të pasur me vitamina.
Nga një filxhan kos mund të merë 20% të vitaminës D3 rekomanduar çdo ditë dhe 30% kalciumit. Qumshti. Ka një arsye përse posterat për qumshtin e kanë gjithmonë fëmijën. Kjo lëndu shqyve se është rëndësishme për rritjen dhe forcimin e kockave të fëmijëve. Djathi. Një tjetër produkt i qumshtit është gjithashtu i pasur me kalcium. Vetëm 40 gram djath përmban më shumë se 30% të sasive të rekomanduara ditore për kalcium. Sardelet. Këta peshë të vegjël ka nivele të larta të vitaminës D, po ashtu edhe të kalciumit. Veza. Edhe pse vezet përmbajnë 6% të sasive të rekomanduara çdo ditë për vitaminën D, janë në një mënyrë e lehtë dhe e shpejtë për ta marrë atë. Salmoni. Salmoni i njihet për përmbajtjen e lartë të acideve yndyrore omega-3, lënda ushqyese shumë e rëndësishme për zemrën. Megjithatë, 3 racione salmon përmbajnë më shumë se 100% të sasive ditore të vitaminës D të rekomanduar. Prandaj konsumoni sa më shumë salmon, gjithashtu për të pasur një zemër dhe kocka më të shëndetshme. Spinaqi. Nëse nuk ju pëlqen bulmeti, spinaqi mund të jetë një zgjidhje e mirë për të marrë kalcium. Një kupë me spinaq të gatuar përmban pothuajse 25% të sasive të kalciumit të rekomanduara çdo ditë, plus fibër, hekur dhe vitaminën A. Peshku ton. Toni është një peshk tjetër i yndyrshëm, është gjithashtu një burim i mirë i vitaminës D. 85 gram peshk ton përmban 154 njësi ose rreth 39% të dozës rekomanduar ditore për vitaminën D. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Me kalimin e moshës, kockat fillojnë që të dobësohen djeshëm, ashtu si dhe të gjitha organet e tjera të organizmit. Mënyra e vetme për t'i mbajtur ato të forta është ushqyerja e shëndetshme dhe të qenit sa më aktiv. Për të parandaluar osteoporozën, është e rëndësishme të kujdeseni për dietën ushqimore që në moshë të ershme. Gjatë adoleshencës është e rëndësishme gjithashtu që të jeni aktiv fizikisht, pasi kjo mënyrë jetese promovon rritjen dhe zhvillimin e kockave. Këto janë ushqimet më të mira që forcojnë kockat: brokoli, susami dhe ky përbërës sekret. Brokoli është shumë i mirë të konsumohet i freskët. Brokoli i përket familjes së perimeve jeshile, gjë që do të thotë se ajo është e pasur me minerale dhe proteina, sidomos me kalcium. Është më mirë të konsumohet i freskët si një sallat, mund edhe ta skuqni ose ta zgjeni, por duke pasur parasysh se në këtë gjë ajo humbet shumë nga përbërësit kryesor. Bollëku i mineraleve, kalciumi, magnezi, kaliumi dhe ekuri e vendosin brokolin në majën e grafikut të ushqimeve për të ruajtur mirëqenien e kockave në përgjithësi. Para se të përfshihet në gatime të ndryshme, brokolin mund ta njomni me pak ujë të kripur, e cila ka vluar për 5-6 minuta. Në këtë mënyrë ai ruan më shumë nga përbërësit kryesor, si dhe merr një shije më të mirë. Mund ta shoqëroni brokolin me fara susami pikante dhe me lëng limoni. Një supë shishme me lule lakër si dhe erza sipas dëshirës, në formën e një omlete ku përdoret brokoli i coptëzuar hollësisht, mbi makarona të gatuara si garnitur me pak vaj ulliri dhe susam me kos. Susami është një plotësues më i fuqishëm në dietën kundër osteoporozës, ndërsa vaji i susamit konsiderohet i një cilësie shumë të lartë dhe shpeshherë përdoret si një zëndësues i vajit të ullirit. Ai është i pasur me kalcium, magnez, bakër dhe selen. Për persona që nuk kanë mjaftueshëm kalcium në tru, susami është një zgjidhje e duhur. Hidhni një lugë fare susami në gjysmë gote me kos dhe lerni gjatë gjithë natës. Në mëngjes e konsumoni me stomakun bosh dhe përsërisni procesin vazhdimisht. Konsumoni banane të pjekura mirë. Banani është shumë efektive kundër osteoporozës, pasi është e pasur me minerale, kalium, magnez, fosfor, si dhe acid folik. Është interesant fakti që shkencëtarët insistojnë se konsumimi bananeve të pjekura është shumë i mirë për kockat. Bananet mund të konsumohen edhe të thara, gjë e cila përmirëson më shumë metabolizmin, duke qenë se të gjithë përbërësit e nevojshëm gjenden në sasi më të madhe te këto fruta. Syti janë ata që preken më shpesh, nga një mënyrë jetese jo e shëndetshme. Shumë orë në kompjuter, si dhe tymi, duani dhe smogu, janë të dëmshme për shëndetin e tyre.
Pra, për të ndihmuar syet që të keni një punë më të mirë dhe të përmirësohet, duhet të kujdeseni me ushqimet dhe të konsumoni ushqimet që janë sa më të përshtatshme për to. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.